Krimi rënd në fshatin luar të Roskovecit. Djali vret babain me shkop. Ngjarja ndodhi rreth orës 11:50 së premtes. Këtu në parcelën përpara shtëpisë, Erdis Rapaj u konfliktua për herë të fundit me babain e tij, duke e masakruar me sende të forta dhe duke e lënë të vdekur në vend. Murimet thanë se 25-vjeçari Erdis Rapaj ka probleme të shëndetit mendor. Përpara se të vriste të atin, Dhori Rapaj kishte shkuar në qendrën shëndetësore për të kërkuar rekomandim për të kryer vizitë më të specializuar në spitalin psikiatrik të Vlorës, por nuk ja dhanë. Pasi është kthyer, ka debatuar me të atin, gjatë kohës që ky i fundit po kullonte bagëtit. Më pas ai dhunoi me një shkop, derisa ai mori jetën. Ishte vetë 25-vjeçari që i tha nusës së Xhaxhait për vrasjen. Ajo menjëherë njoftoi policinë. Ata e kanë arrestuar menjëherë Erdis Rapajin. Panurë tregojnë se sherrët mes djalit dhe babait kanë qenë të shpeshta. Ne kishte smundje me mendore, vinte në Vlorë, minin e çon në ambulanca. Kurse ai ka një 21-22 vjet. Jati. Ata thonë se ishin të varfër e nuk glinin dot as ilaçet për kurim. Edhe një shoq ka vajtur kushte disa herë në bashki, ti kërkonte ndihmë se s'kishin bukë të hanin, edhe arriti gjendja tash edhe kush do t'i ulte bukë, ishin tre veta, pa të ardhur me ilaçe. Ilaçe s'kishin, të pinin ilaçet, ja nga joqet, s'kishin të pinin ilaçet, ata ka përcyen u bën. Se se çfarë bën. Kishte para i blinte i pinte, kur s'kishte rinte papir. Veç të birit dhe i ati sipas familjarëve, vuanta nga shrregullime mendore, ndërsa nëna e autorit të krimit ka ndëruar jetë para disa vitesh.